Video на вожди можно аплодировать, кроме интернете, мотошпитный бол, телько, файбер, интернет. Quindi shock, Sova Game TP. Unim shuki, sot, ki datë lujt këta, San Andreas, bro, San Andreas. Mësara me bo video like, e dini pse, për me vazhdu serialin. Nuk e ndërprejur në serialin, se dikush më ka thonë që po du shme ndërprej. Jo, du t'bja qitë fundi komplet. Po e leo me një termin tjetër, ose në ranjo, ose në ranjo është mas dite, kur do një u shkruni, kur ju këshurët juve. Qështu që bërë një like video, për me vazhdu normal serialin, edhe ma në fund edhe të me ndezimi kry misionet të ky tipi. Ky tash ka me na mundësu me njëftu ekipën matë madhe, ekipën matë mire, krejt tishka ma ekstra. Qështu që pol kina fol, du të me shku të ambushvjen. Ambushvjen është një mision që me droga ta, jëndu punua ta punëtor të këti, e kanë trahtu, e tashure du të me shku me marë. Për me shku me marë atë mision, këtë ku ke, këtu ke, fajni. Po gutë në lungën e herë edhe drejt mi u kalëzu së pëj për cili. E ku më ledzu një komend bashkë para dje a par dje, ku e ku më postu vidon. Se tash për momentin unë e sajt di unë të e këshur pjesën e nëndë ose dhejtën. Mësë nga bufësha, mësë që më gabim. Qatë ditë më ka shkujt një ushtor, me thërë një subscriber. Shuk i tha që shpi dishti misionet që ka me ndollë, para se me lujt. Po më ka në metë kujtime, këtojnë që i kina lujt në këtë lujen pa ndërprej. Për ato i di, kjo është poshtë aty të kyveni, që të është qëtu e prej. Mirë. Këtojnë që to misionet kur nuk haroni, edhe një loj kur e luni mirë me vëmendja dhe nuk i haroni misionet, për shama. Se ju metë, që me thonë, ju me të ben, edhe mas 10 vjetë e përshadhe me lutë ju e kujtoni ju. Që e ku është ambush, që tash që ta këtu po vjedhin cikrime që tash unë e këta du të mi për cjellë. Edhe mi amor paketat. Paketa paro të këta në motor. Oke. Du të me dollë, me marë shpejt. Ama du të mundet me na dollë, o o. Ama more. Këtu paketën. Kry. Ko motori e. Shumë këta largonë, du të minet offer. Qështu që shumë shpejt ashtë du të me shku dhe të paketa e dytë dhe të treta. Se mdel mission file, që se mdel mission file, normal që du të me prej, me gjithat pjesët të e kalu. Mësë me poju, cidi jo ma offer. Ky këtu, ose qaj atje, të dytë jën offer. Po shkojt e ky drejtë. Ta eliminoj me njerë. Edhe kjo të shku kaja atje ku po mduhet mu, qështu që mësë mi go qenef. Di shaka me gjithë. Ajo në dyja. Jo një, i koti me kjerë. Pate vedek. Mirë është. Marë. Take it. Ky knena ku është, ky knena, super, qëtu poshtë për njerë për i këthaj. Edhe qaj kit nëllë më gamit. Qaj nëllë pak është lërgë. Ky më pagun mirë, që si kry këto, qështë duhet ky tipi më pagun ekstra. Esë këtu të bobi. Mirë, qëtu të ashtë delë ky. Mirë sërë dhe... Ku është? Take it. Okej. Ta marë motorin tëmë. Edhe kuj fundit është këtë nëllë. Dojtë shpetë ku është kuj? Vashdo me këshyrë. Shit. Ku sa lërë ku është? Që po kësët si bazen policia. A qa që po të dhimët jetë a? Gëtoje, si e njetën reale. Shit. Shumë më vëmika. Tuft njerë ato me njekë pas të këta.
si pa smendimi tem. Jem tu shku kaj, jem tu shku afrek. I kve atje kosht, tash kosht, mir. Po e afron. Jarda, jarda. Ajde, shuki. Erdh bisha. Qe kusht bisha. Oh, maroci, shkoja nena. Manguli. Unë të e prit këtu titan surprise. Aj, tipik nena iki. Rajna me grushta me këto. Cak, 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 cak. Cak, cak, cak. Mere pushkën. Mere kokin. Cidi ke motori jam që kët. Shko te, ku du të me qu te hotelje, po, në maqe. Tash me këto shoqlona shumë me këtë tipin. Unë edhe më fund, ja e ki kokën. Që kjo është interesant. Që kjo është GTA San Andreas. Gjithë kush e kokë. Gratësin e vetë. Ajde bisha. Pa. Cak. A u kry? Me sukses, me sukses, me sukses. Jo në mision. Thash po hinë mision. Po shkoj me boss save, po shkak që mundet loja me kërsit, pa hiri me kast, kësi dijet kur. Po shkoj knina, këtu nelt, edhe drejt e kom, se kom shumë ljarg. I bo nga gati 100.000. 100.000 kokra. Dzing. Bum. Miro është. Miro tu në hec. Shkojt e pikat a shoha ka nëj pare nesen. Si t'ka normali marim. Si lojmë aty. Sa i kemi? I kemi ja. Sa? 1700. 1700. Bol. Po këtu altia është aty. Bo. Qëtu është interesant një alti gjithë den. Edhe ja marim se pluma e. Kina digli. Nën që i kubik shumë është i shpejt. Autoshkolle me kira krysh, oke. Ma një autoshkolle e zbë dorë. Shpejt safe. Ku jena? Qëtu. Oke. Motori u këtu normal. Misioni tjetër apet të skeletin alë. Se skjena me të bata ajna ka me. Gjithë jo ka tre. Unë për atje. Ate të ngrej pak. Mirë, unë zërë motori. Policia në talon. Kimi, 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 bonus, 18 dolar, bo, 18. Wow. Mrivëm! Viu. Ta shumë shkau kjo misioni. T-Bone! Ajde, proper base. A pet kjo? Kjo kardin tha hero i ri. E tash është posht në aeroport.
Që polici, as falim diri ta. Ku kjerë me shku në aeroport mas shpeti. Jo, kjo të une më banes. Oh. E, qëtoj pas të haru qëtë misionin. Ka dole. Ka dole, mos shukut. Në të ngu mos po thot nëjse për ato s'po foli ku gjo. Mos po ma bërë nëj. Taksës që tu poshtë. Te këthej sa ty të është taksi. Pave ka fakt sa dush. Që tu gjonglerat kjeri, ha? Tu po vigël, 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 i ki. Ma në aeroporto. Rapido në aeroport, ma në rapido. Ma loj në tha ma në me hi. Qëti nërtë. Qysho? Ti imagino? Tu pare jo be. Qëtu pare është e parkume, kombi është, asë diçka është. Qeku është. Iki ma. Hajde kërsit. Mërë është taj tipi. Puh, shit. Ivi go again. Mera u kona i tipi kitë ku më haru une. Ku gjo? Për e prej kurvi këtu e vazhdoj. Për tha ty më u bo neve me na mytë. A ditit se shok që trijar po videj qëtu. Jo për najse po më bëhet loja bum po kreshiratet. Se zakonisht aj qëtu du të mukon. A i tipi po zhdu këtë pi mapës. Herën në herë atje qëtu të alo balona. Në herot, kitë tjetër ven. Qështu që ta shdu të me njekë signali. Që qëtu që po afru, mush full që. Në herë qëtë atje, në herë qëtë këtina. Hajde të eliminoj. Edhe shumë shpejt energjia mu ka e këtë dujar. Njështë. Mirë është. U kry, prej që është. Mirë është, dilë të është. A u këna që? Ta shotë është, mirë. A o mrena. Oh shit. Tja fus një përpes nish. Destroj dhe van. A ki lujt me bo destroj. Oh, ky s'ka. Shit, hajt limuzin. S'ka guba t'i ka t'kërsit ne. Hajt, hyp.
Ability. Shit. Që atjerë nuk guzoj me shku se mu i me ranë deti me nja. Fiu. Ta marrë një ajlo balon, ma ajlo balon qkoj, ma sigurët. A mu i qëtu, së mu i, se desim poshtë krejtë. Kur gjotë du të ketë poshtë me shdrypë. Thashtë tentoj që atje me kësy, ha? Apo tentoj, del mision, fell, del, nesër e vazhdoj vidon. E prej edhe e vazhdoj nesër, hajt ta tentoj. Hajt po tentoj shumë. Ose hajt me s'po tentoj. Hajt me po tentoj. Ja s'po tentoj, hajt. Ta kry vidon. Ej. Kry kemi dal na piktujt. Lost spray. Ku ne spray që tu ofër. Huh, këtë që atjen e të kukë, që atjen e të dje dhune. Mos gjujt e tash, aaa. Sa i pirapt. Sko më bak du të me shku më pun. Ajde, ik bat je. Kusht. Mos gjuj be, aaj. Gjuj. Hajt gjuj. Qetësh. Ciao, policia. Rispray. Të parë dhe pet. O kry dil. O në gjyron. Këtu sështë kush, këtu është custom. Nel të është rispray. Ah, shit. Qe ku është rispray. Hajt, zezi shala ma kalu. Qoj e dejte veni i këti qenefit. Hade po e qojna. Që sa kohë të punu për Gjizi, s'ku po për para. Që një off, po thët. Uani një off. Mirësht. Ikpe. Carl Johnson. Ta një emri tha për para, ha, një dhe mirë. Shëllë e me gojnë aty. Policia mu të blyp. Shujtash. Shujtash se atja fusle na trup. Qpo, smash qpo bon. Tvak, tvak. Bra, polici, bra. Hajt, këceni pak si mbazen. Që shka të bëjë? Që? Shka e të këtë shumë mërën si më bazen? Që? A petë të rispray? Mirë. E kënë i mirë sëtë. Hajde hinë be menë. Mas pa teshë. U kry! Jep! Me sukses. 7.000 eki. Shkojmë ti marim porët atje. Edhe shiemi na shok. Video tjetër, sot u konë me dy pjesë për shkak që është fjalla që u kry skeletit, ta shikimi misionet atje të Cezari për mdo këtjerë. Ju dua shumë, fajmëdej që keni shikun të info, po që keni, ju dua. Video në vazhdim është uploaduar për interneti më të shpejtë në botë, Telco Fiber Internet.